Mbi 1000 emigrant kaluan në Serbi nga Maqedonia mëngjesin e sotëm diku në afërsitë të fshatit Miratovac. Në Preshevën fqinje, ata i presin anëtarët e Komisionit Serb të Refugjatëve dhe Emigracionit për verifikime, përpara se të nisin me autobus drejt veriut të vendit. Vetëm një ditë më parë, kufirin mes dy shteteve e kaluan plot 5000 persona. E mbytur nga vala e refugjatëve, Maqedonia nuk pati zgjidhje tjetër përveç se të dorëzohej përballë fluksit të pashtershëm të mbërriturve të cilët i ka lejuar të vërshojnë drejt Serbisë. Te Inten shkupi shpalli gjendjen e jashtëzakonshme dhe e mbylli kufirin jugor duke lejuar të kalonin vetëm 2000 njerëz në ditë. Megjithatë, të ardhurit shpejt të mbushën stacionin kryesor hekurudhor në kufi dhe qeveria konservatore maqedonase prekohësh në një marrëdhënie teje të tensionuar me Athinën, tha se me këtë u mbush kupa. Skenat e dëshpëruara të përballjes së turmave me forcat e rendit do të kulmonin të shtunën, ku refugjatët e shumtë në numër çan rreshtat e policisë. Emigrantët nga lindja e mesme Afrika dhe Azia pritet ta vazhdojnë rrugtimin e tyre duke lëvizur drejt veriut, nga ku të kalojnë në këmbë në Hungari dhe në zonën pa kontrolle kufitare të Schengenit. Pjesa dërmuese e tyre kanë qëndruar për ditë të tëra në qiell të hapur pa ujë dhe ushqime, ndërsa mbyllja e kufirit maqedonas e shtoi dramën e këtyre njerëzve, ndaj të cilëve forcat e sigurisë përdorën edhe granata trullosëse dhe gaz dotësjellës. Me mira emigrant të tjerë pritet të mbërrinë në Serbi, pasi Greqia nisi mbledhjen e refugjatëve nga ishit ku ishin dërguar fillimisht dhe kthimin e tyre në tokë prej ku i lejon të vazhdojnë rrugtimin gjetk. Vetëm në muajin korrik, 50.000 persona të nisur nga Turqia shkelën në tokën greke, duke e sjellë jehonën e konflikteve të lindjes së mesme në brigjet e Europës. Në këtë mënyrë 2500 sirian u transportuan të dielën nga ishulli Lesbos drejt qytetit port të Pireut. Një prej tyre i tregoi agjencisë së lajmeve Reuters se ku synon të shkojnë, ndërsa një tjetër falenderon grekët për mikpritjen. Po shkojnë në Gjermani sepse atje kanë familjen. Grekët janë njerëz shumë të mirë. Falënderime të veçanta për qeverinë e Athinës. Kemi ardhur nga Siria dhe këtu qëndruam për 4 ditë. Vendi është i mirë, por tragedi u vënua disa ditë. Greqia e zhytur në krizë ekonomike u gjende pa përgatitur përballë fluksit të jashtëzakonshëm të emigrantëve të mbërritur në brigjet e saj, numri i cilëve këtë vit ka përcjellur 160.000, shifër kjo 3 herë më e lartë se në 2014.